Presidente Republikës jep Zotin Filip për Naska urdhën njështë prima. Personalitetit e shkuar të futbolit shqiptar, që me lojë dhe kontributin e ti, shkruaj të një faqet veçant në historinë e zhvillimit të këti sporti. Presidenti, Vanil Tomi. Nderuar Presidenti Republikës, Zoti Pamirtoni, ju falenderoj nga zemra për nderin që më bët duke më dhënë titullin Mjeshtri i Madh. Ju falenderoj edhe njëherë nga zemra dhe ju uroj punë të suksesshme dhe fisnike që ju bëri. Të dashur, miq dhe të ftuar, ju uroj nga zemra dhe ju falenderoj edhe njëherë që mirë se ardhin. I nderuari i Federatës Futbollit Shqiptar, Zoti Armand Duka, i nderuar i Ministrisë Sporteve, Zoti Zëvendës Ministër Dashamir Bajaziri, ju falenderoj nga zemra për vlerësimin e madh që më bët si njeri edhe në karierën time futbolistike. Ju uroj të gjithë besmarësve shëndet dhe mbarësi, sukseset më teshme të futbolit shqiptar. Ju falenderoj. Se kam zakon e formën për ceremonisë, sepse nuk e parashikon rituali ceremonisë, po për i lirin dhe të tempi fjatë. Unë, pa dyshim me morën time, kam një lirë për Naska të Manuqë. Po më vjeti për diçka që vitet ikën dhe i lirin me dhe gjithmon i thjeshtë, sepse njerëzit e mëdhej e gjithmon të thjeshtë. Kolegët e tu i sportit, mitët e tu i vindë në rëndë, është i gjithë shumë. Dhe gëllë dhe, ti në sport, ke tjenë sportisë i shkëtyshme, ke tjenë një mikë shumë një. Urema, të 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 të